Radio Trompeta. Përshëndetje të respektuar dëgjues. Jeni në valët e radios Trompeta në frekvencën 90.6 MHz. Në emisionin Bashkimi i Jashkanive, i cili realizohet çdo të mërkurë nga ora 20 deri 21. Po ashtu në internet www.radiotronhetan.se prej orës 22 deri në ora 23. Redaktor i këtij emisioni Qazim Rahman. Në këtë emision transmetohen tematikat kombëtare, fetare, kulturore, sport, ekonomi sociale, po ashtu ngjarje të ndryshme që ndodhin tek populli jashkali në Kosovë dhe diasporë. Të respektuar në dëgjues, vretjet, kritikat, lavdatat dhe propozimet e juaja mund t'i dërgoni në email adresën qazim87@hotmail.com. qazim87@hotmail.com. Telefoni kontaktues 0046 76 71 05 82 4, 0046 76 71 05 82 4.